Përputhën, emisioni dashuris, darmatë ndjekurit, gjithmonë shoqërohet me polemika, sidomos kur bëhet fjalë për konkurent të larguar apo të pezulluar, në këtë rast Edi dhe Hyseni. Këto puntata, konkurentët Hysen Ramaj, Injor Sibushi dhe Eduard Kuqi nuk kanë qenë prezent në studio, e të dy konkurentët kanë reaguar. S'po di atë kthejmë në përputhën, thot Edi në një video live, dhe sa jofton të votoni me po se jo. Qarkullon rrjet lajmi se Hyseni është pezulluar pasi është konfrontuar fizikisht me Bronën për shkak të Alvises, ishte dashurës së tij. Të gjitha këto mbasi zbulohen në puntatën e përputhën prime.